Parasepilojmë të lezojmë ju garantojmë se këtu e kudo ne jemi ata të cilët kemi dëshmuar disiplinë njëkohësisht edhe për kushtim për çështjen tonë kombëtare. Sot të gjithë studentët duke filluar nga Kumanove deri në Struk bashkë me organizatat e dalura nga lufta dhe gjithë qytetarët shqiptar në këtë vend para ambasadës së Serbisë së bashku për të shfaqur revoltën tonë nga ngjarje tronditës e të ndodhura me paramendim, përgatitje policore ushtarake të urdhëruara nga vetë kryeministri dhe njëkohësisht dhe ministri i punëve të brendshme Ivica Dačić dhe të koordinuara nga kryetari i shtetit Nikolić në Preshev ku u hoqë embleme u QPMB-s dhe u tmerua popullata asajane dhe mbar kombi ynë. Gathered here today in front of the embassy of Serbia to express our revolt for the thrilled incidents that were commanded by the Minister of the Internal Affairs, in the meantime the Prime Minister of Serbia Dačić, coordinated by the President Nikolić, executed by the military and police forces in Preševa, where they removed the blazon of the LAPMB, UČPMB, and have consternated the population of the